E homologu i hetimit në Zveçan, Ilir Pici, ka njoftuar se e ka shkarkuar nga detyren në kryetarin e komunës Llaxhana Pantovic. Pici së rëndë se ky vendim vjen si pasoj e mos përmbushës e detyrave nga ana saj, te kalimit të kompetencave, si dhe mos punës në shërbim të gjithë qytetarëve të komunës Zveçanit. Pavarësisht kësaj, ai shprehje se do të vazhdoj të punoj dhe shërbej bazuar në obligimet, detyrat e kompetencat e tij si kryetari të gjithë qytetarëve të komunës Zveçanit pa asnjë dallim. Pantovic dje u takua me kryeministin Albin Kurti, me cilin tha se biseduan për projekte dhe investime të ardhshme në komunën Zveçanit dhe për thellimin e bashkëpunimit në mes të komunës dhe pushtetit qendror këtu në Prishtinë. Pantovic, që paralajmëroi pa di për Pecin, thotë se është shkarkuar nga kryetari pikërisht për shkak të takimit me kryeministin Albin Kurtin. Ndërkas për atë ditë, ajo kishte bërë një postim në llogarinë e saj në Facebook, duke thënë se PDK-ja ku bën pjesë Peci dhe lista serbe janë të ngjashme. Ndërkohë është Partia Demokratike e Kosovës, e cila e ka shkëputur koalicionin qeverisës me lëvizjen vetëvendosje në komunën e Podujevës, pak ditë pasi të njëjtën gjë e ka bërë edhe në qytetin e Gjilanit. Siç njoftoi nga kjo parti, vendimi vjen pas mbledhjes së këshillit drejtues të PDK-s, ku vendos që të shkëputet çdo lloj komunikimi zyrtar me kryeministrin Albin Kurti dhe me presidentën Vjosa Osmani. Kjo pasi ata konsiderojnë se lëvizja vetëvendosje është duke shkatëruar çdo të arritur në Kosovë të këtyre dy dekadave të fundit dhe duke dërguar kështu vendin drejt konfrontimit me aleatët që kanë qenë mbështetësit kryesor të lirisë dhe shtetësisë të Kosovës, duke rrezikuar në këtë mënyrë të ardhmen e shtetit të Kosovës. E pikërisht për këtë temë, por edhe çështje tjera politike, do të flasim tani në studio me Betim Gjoshin, cili është sekretar elektoral i Partisë Demokratike të Kosovës. Do Gjoshin, mirë se erdhën në studion e cilës. Faleminderit për mundësinë. Çka u bën që një kush ka qenë shumë gjatë me PDK-n? Me vetëvendosjen. Po, shikoj, arsyet janë politike. Ishte një mesazh që kem dëshiru të adërgojmë ka arshive të vendosjes, e cila në këto momente është duke i shaktuar dam të jarëzakon shumë Kosovës. Nuk o të bëj me bashkëpunimin që kanë pas nivel lokal. Koalicionin në këto komuna kanë qenë të lidhura nivel lokale të pakten, me po dujevën se ne kem takuar dje nuk është që kanë pas në i telosh mranda koalicionit, por ka qenë një vendim politik i cilë është bazu në vendimet organit më të lartë Partisë Demokratike që është shili drejtus i saj, i cili ka marrë vendim që ty pas parasysh damin që ty ja shaktu interesat të Kosovës, ty pas parasysh që Kosova ka pas një orientim vazhdueshëm pro perëndimor dhe sot kemi një izolim nga perëndimi, nuk jemi të rreshtuar në anën e perëndimit, kem desh që ta ngrisim këtë shqetësim edhe përmes kësaj mënyre, pra shputjes koalicione, po që edhe është e vështirë për neve që të bashkëpunojmë me një parti e cila nuk i ka të qarta orientimet e saj. A është shenjë hakmore sepse më duket në Gjilan ju kanë larguar ata juve? Jo, realisht ne në Gjilan kemi të rikë vërejtjen përpara, ai ka shpërdorur medialisht këtë pjesën e largimit tonë, ka pas një kohë që nuk ja kemi për ligj disa vendimet se atë kanë qenë dam të ekonomisë Gjilanit dhe dam të interesit të qytetarë atje edhe që kanë qenë kryesisht paligjshme, ka qenë PDK-ja cila për një kohë gjatë ka bllokuar në kuvendin e Gjilanit edhe si rezultati i saj në mënyrë pa ullur mi te kalu ato problemet që kanë qenë, aja ka marrë një paracitje mediale, pa në njëftuar neve dhe, po jo, kryesisht ka të bëjmë me politike nacionale kjo vendimi. Por në nivel lokal kanë shkuar mirë, po thonë deri këto ditë, deri sot. Po duje kanë pas një relacion të mirë. Nuk ka pas në ankesë pak të në pej degës tonë atje në, apo për zyrtarëve tonë që kanë qenë mbrojtërisë. Nëse bashkëpunimi ka qenë i mirë, pse do duhej të ndikojë? Po shumë më i rëndësishëm interesi i Kosovës se sa qeverisja dy apo tre drejtorëve me një komunë. Ka edhe pasojë apo jo zotë Rigjosa në nivelin lokal? Po do këja gjithmonë interesin e vendit e ka posë parësor, para interesa partijaka, apo politika, apo pushtetit. Ne edhe vazhdushëm kemë deklaru që nuk jemi të interesuar që të mbajmë pushtet në kurrizë ndam të Kosovës, ashtu siç po bën qeveria sot. Vetë a do të ketë pasoja për qytetarët kjo shkëputje bashkëpunimi? Jo, ne kemi rolin tonë atje, do të vazhdojmë të jemi opozitë, siç kemi qenë vazhdueshëm, po duhet realisht ka qenë vetë gjysmë në këtë historinë po të kësht që kemi qenë pjesë e qeverisës, kemi qenë tonë kohën opozitë dhe pjati kondi kemi mbrojtë interesin qytetarët, vazhdojmë ta mbrojmë. Besoj që edhe opozita ka një rol po ashtë transeshëm sa ka edhe pushteti.
A do të vazhdoj edhe në komunat të tjera? Do të ketë veprime të njëjta? Ne kanë qenë vetëm komunat që ke pas bashkëpunim, edhe kem shfut bashkëpunimin me ta, edhe në Gjilan, edhe në Podujev. Ndërkohë vetëndosja nuk është në komunat ku ju udhëheqni? Jo, ne kryesisht në komunat që udhëheqim jemi vetëm. Nuk kem partner lokal, për arsye se kem kriju shumica me qytetarë dhe me pjesë tjera të shoqënisë. Qënë se keni pozitin e tilë, pra sekretar elektoral, njëri në shtanjëri kryesori, cili bën organizimin rrazgjedhjeve në PDK, a ishte më vështirë me lidhë koalicën me vendosin, apo me prish? Po, ne, fillimisht, në atë kohë si organet drejtuese të partisë, që kemë dhënë autonomi plot, degëve tona lokale që të shohin interesin më të mirë për qytetarët, edhe kemë bashkëpunuar me parti tjera për të arritur drejtë fitore mes dy raundëve, po edhe matutje pas zgjedhjeve që jemi pjesë e pushtetit, jemi partia që kemi fituar më shumë ti komuna, po jemi edhe partia që më shumë ti bashkëveritës me parti tjera, përfshirë me LDK-n Prishtinë apo me AK-n dikun tjetër, apo me LDK-n Prampej, kemi bashkëpunuar edhe me vendosjen këto dy komuna, degë tona lokale janë mundu që t'japin kontributin që t'keni qeverisje kualitative dhe shumicën këtyre komunave drejtarët tonë kanë qenë drejtarët që në bazë të organizatave që kanë përcjell punën e kuvendeve komunale dhe të ekzekutivit kanë qenë jashtëzakonisht vlerësuar. Dhe falenderoj për kontributin që kanë dhënë edhe për respektin që kanë bërë ndaj vendimeve të partisë. A e në këtë frymë, si themi edhe shkarkimi i nën kryetare sot të komunës së Zveçarit nga zoti Peci, me qenë se njëta tha që kjo po bëhet për shkak të ndoshta afërsisë që zonja Pantoveç e kishte me kryeministrin Kurti. Po, aja se ka kuptu drejt pozicionin e saj, kryetari zoti Peci ka dhënë gjithë argumentet ti për shkarkimin e saj, aja është dosht me kuptu që e ka mbruar zoti Peci, ka qenë kryetare saj, në asë një ras nuk është dosht, ta nashkalej, ta te kalej, pas mirët me qështet që nuk i përkasin, asaj edhe të punejnë interes qytetarëve të komunës cilës ka qene caktunën nga kryetari Peci edhe aji pas e ka po që gjitha këto meta kanë për cilë, e ka shkarku sëtë, ka mori vendim drejt besej. Do me thonë, a ka dyshime që zonja Slagjana Pantoveç ka qenë njeriu groja, si themi kështu e cila ka pasur lidhje politike me Albin Kurtin? Është një person anonim që besej për hertë parja kënë ndëgju emrin në këtë pozicion që ka ndru zoti Peci edhe bëndaj që atë të përfundën edhe karjera saj. Me kaq? Me kaq. Për pos këture masave që keni marë në nivel lokal, ju keni vendosur edhe të bojkotoni punën në kuvendit, në fakt duke shkuar në kuvend, për duke mos votuar ligje dhe marveshje në komisione në kuvend. A me ndoni se mund të bëjë edhe kjo dam, zotri Gjoshi, në këtë njërë një sjeli opozitare për dëkës, a mund të blokoj, marim shambull, marveshje ndërkomtare? Kosova në dy vitet e fund ka pos opozitet matë konstruktive, matë kulturune në Donjel. Përveç që jemi munduar të mbrojmë interesin qytetar duke ngritur interpelanca, pyetje parlamentare, duke propozuar ligje, kemi propozuar alternativa problemet kryesore. Por sot Kosova nuk është situatë normale. Edhe rezultati i saj na kanë marrë disa veprime, të cilat paktën janë ende shumë të buta, karshi rrezikut me të cilën është i ballafaçur Kosova. Na kemë ndesh të tërheqim vëmendjen edhe qeverisë, edhe kuvendit Kosovës që nuk janë duke kalune për një fazë nërmale. E kanë pru vendin me një situatë ku e kanë rëndit karshi shtetës si Bjelorësia, Sërbska Republika, vendet tila, që atë kanë sankcionin nga Bashkimi Evropian. Edhe ne si opozit do të nga gjukon të historia, po të mërshum në i qëndrim tjetër që ishte lojal ndaj qeverise, cila për dërgan vendin drejtë omnirës. A me ndoni se do të funksionojnë këto veprime opozitare, pas i është aktivizuare dhe Lidia Demokratike Kosovës kryesis Partiz Demokratike, grupë parlamentar, që të merë dhe prime tjera varësish për situatës. Pro, besej që veprime tona do të shkojnë duke avancuar karshi i reagimit opozitarë. Po, nuk preashtuën gjitha mjetët demokratike që i kemë si grupë parlamentar. Mund të ketë protesta? Gjësëse, është pjesë e demokracisë. Edhe a këja ka një iniciativë të tilë për protesta, por edhe për një emocion për rëzimin e qeverisë, cilit nuk e jeni përgjyrë dhe e më tani? Po, shikaj, është e mirë që jo vetëm opozita, nëse për DK-n, reagime është bashkangjitë e LDK-ja edhe a këja, po edhe shëqëria civile, qytetartë, të gjithë iftojmë që të angrisin zërin. Për arsye se Kosova është duke kaluar me një fazë jo të letë. Për ertë parë, në të 23 vite, për ndashtat që 30 vite, Kosova, peni
viktime që ka qenë ka kaluar në një situatë tjetër ku të gjithë padrejtorin kishte nga ne. Edhe këtu e ka sjellë qeveria si Kurti që tash pushtet edhe kapriçet e saj, po edhe mos reagimi i presidentes së vendit. Edhe presidenten e konsideroni pra në të njëjtën, si të themi, kështu kushtimisht on në këtë. Po ne kemë sa muaj që Kosova është në krizë se kemë pasi deklarat presidentes së vendit. Edhe jo vetëm si president e vendit, po edhe si deputet e potisht e ishdasht jetë mazëshme. Ne nuk e dim si do qëndrimi saj për zhvillimet që po ndodhin vend, ajo është më pak se sa një noter, është një dorë zgjatun e kryeministit Kurti. Me qëta zoti Kurti, zyrtarët e qeveris, zyrtarët e vendosjes dhe mbështetësit e qeveris, në vazhdimësi thonë që asë gjithë keqen nuk po bën kryeministi Kurti dhe qeveria Kosovës thjesht, po dëshiron që të mos dërzohet për ballë bandave kriminale të Vučićit në virin e Kosovës. A jini ju si televizion band kriminale? A jini të kënaqur me veprimet e qeverisë ndaj juve si medium? Tilla janë veprimet, pra tilla të qeverisë. Domo kjo qeveri ka prirje autokratike, edhe si tilla na kemi përtyrë si opozit, mos me leju, me ashkurtu jetën, këtë mirën, shërbim matë mirë e bavendit më drejqë, edhe me qëvendin drejt zgjede, me prujë qeverie cila korientime propërëndimore, cila mbroni interesat e vendit, e ruën demokracin, zhvillimin e institucionet, cila të janë duke të cenuar çdo ditë nga qeveria që kemi tani. Krejt lidert që kanë pas prirje tilli, kanë brujt rejt i vetë, domoni, kemë shambit plët, gjithë ata që do kanë fjallë matë mira për atyune, mediumet që shërbejnë për atyune, kabinetet që kanë për rrëdhë vetit, po edhe për njerëzve që do shtatë vetën punë kanë politike në pomostisht e zoti Kurti, do të ishin duke si lëruve. Se anonim për ga e kalu me atyune punën e partë, tyre kanë atë që përbënë sëtë. Pa përthoni që ka një loj fushate nga anë e njerëzve të televizit dhe ndosje fillim mirë duke sulmuar medjat, por pastaj edhe gjithë kundështarët politik. Ju e keni pa që vazhdu. Shtë në se përmendu dhe klanë Kosovën. Janë publiku strategji që këta kanë pasë që shkur kanë qenë opozit, që këtë dezinformimin, propagandër, linqimin, i kanë mjetër legalizune, i kanë politik legale, është e vetë mja parti që nuk le mjetë pa përdur, edhe vetë min sukses që mund t'i atribuet asoj është propaganda dezinformimit, se në ata e quin që është informim. Ndërkohë, për të mbetur edhe me tutje të qeveria e Kosovës. A mendoni që aktualisht pra nuk është arritur qëllimi, siç ka thënë zoti Kurti, zoti Sfeshta dhe zyrtarët e tjerë të qeverisë që po shtrin suverenitetin, zoti Rama që ishte në Kosovë dje, por edhe sot sikurse në Podgoricë, Sarajevë dhe në Beograd tha që këtë që ka bërë qeveria Kurti është e ka ngujuar Ostokukën. Unë nuk shadosht me omorë me deklerotët e askujt. A shtrisht sovranitetit si që ka dhe një vizet vendosë? Unë jam një zgëgja i mirë asoj pjesë, për shkak të natyres punës që kam vëhet kalumen, si antori Komisionit Qendruar Zgjedhor, po dhe si sekretar organizativ dhe elektorali Partisë Demokratike, në si parti kemë qenë partia me shtrien matë modha atje. Edhe kësa here pane angazhim për bolë kitë qeveris, dy kandidat të unë kanë arrit me vitunat pjesë, kalumen ke pas fitoren e gjitha këto pjesë. Sët qëtëtorët atje është mirë, mas mirë të mi pyta atje, a jetuin ma mirë sët, apo kanë jetu në kalumen. Ne, mas pavarësist Kosovës, aja pjesë ka qenë komplete pa integrune. Kema rritë me qitë pikat kuvitare, bashkëpunim edhe me bashkësit ndërkomtore. Na kanë dimu me helikopter të këfurit i kemë dërgu, do ka njerët e polisë të në atë pjesë, kema rritë gradualisht me shtripu shtetin. Pjavë të rejqi paralele se njerës dhe njën ma mirë këtë pjesë në jugurët Kosovës. Në Shtërpës ka qenë i situatë të tilë. Ju e dini dhe i paralat vjetë, qëtëtarët e Kosovës kanë mujtë me shku asë për pushime atje, asë kanë mujtë me kalu edhe fizikisht shpesh kanë qenë rrugë të blokune, po kema rritë që me një punë graduale të urën me shti sorajtetit. Sorajtetit nuk shtrijet për një ditë. Asë me veprim me tilë, asë ka mujtë kërkush me forcë, asë me dhunë, me i binë njerës nasi vend botës për me pranu diçka e cila dënë ku, dënë kjo qeveritë, se ne kemi sëtë ka lujtur me komplet angazhimin disa vjeqartë Kosovës për me shtra sorajtetin, ka lujtë si kur kutlu në bijaza po diçka, në gjaj shumë tila dhe ka minu këtë procesin. Sëtë ka këtë pike në zerë. A ka hapa prapa, thoni zotë rëgjushit? Qësësi ka degradim procesit. Këtë këtë proces ka fillu në kuhën, kur Vučići u kontë ju përbolë me një presjan të jarë zakonshëm për sankcione. Ju kujtohet, do mënë 7 uri vitit kalun, krye ministrat e rëmur një veprim, kryen veti, për më vendohet stikirë atë tabela të Sërbis, Kosovës ka Mitrovica e tjera. Edhe që ka ndodhe, mas asoj sitote, shtetë e bashkëpunëtë Amerikës i lupën 10 mujë ku, që i kishro tash me o implementu, që me i leju me boni një fazë transiturë, sëtë s'ke mas tabela, as institucionet Republikës Kosovës në atë pjesë, nuk e mas sovranitet,
nuk je mas njerës që administratë Kosovës që shërben atje shtetarëve të Kosovës, edhe kena një Kosovë të izolune, një vëqit që cili se koma presionin e bashkësis ndërkomtare për mi vu sankcionet Rusis. Pra, për një kuës kur vëqit që ishte në presion, ta shë kemë vu në presion Kosovën, pasi nevoj, shtetarët e Kosovës nuk ka nevoj për këtë drama, po kryeministri ty e pa që ka dështu në qeverisje, në branqme, në ekonomi, në arsim, shëndetësi dhe në gjdo fush, a i përbërdur këtë punën e verjut, se ju edhe ju i për cilën ishin i matit, qëtëtort e vendit, qëfar me ndujnë për pjesën e qeverisje, pra e në komplet dëshprun, këtë përbërdur këtë kartë nacionale, që është verju, edhe njerës do mund për me mbulu këtë pafsin e vend qeverisje, tijet, ministra fti, cilët, orë qeveria ma paf që ka posë Republika Kosovës këto vitet pas luftës, përfshi ato qeverit e unë miku që kanë qenë. Përmendët sankcionet, a mendoni zotë Rëgjoshi se kemi diskutuar disare dhe këtu në studiu se po bëhet presion më i madhë, ndoshta edhe pak më i padrejt karshi Kosovës, është përmendur, janë përmendur sankcionet e mushme dhe karshi Serbisë, por a mos po i bie pak si tepër në qafë Kosovës? Po, kjo është pafësia qeverisë. Që pe një kuë kur Serbia ka qenë sankcionuar, kur Serbia ka qenë kritikuar, e ka sjellë këtë atë presion mbi Kosovën. Si rezultat i pavësisë së qytetarët, çka janë të përfituar? A janë të jetu qytetarët më mirësat? A janë të jetu qytetarët më lirshëm? A janë qytetarët më ju vetë një gazetari në përbollë me dhunat pjesë? Nuk ka arritë më siguru policia ta vetën s'parrin me mbrojt, u shkuari me mbrojt. Pra, e ka sjell çfarë situatë Kosovën, e ka kallëzu sa e dëpt është Kosova. Ka tregu që zgjedhjes mund të mojt në për institucione, që është mojt kalumen. Ka tregu që nuk mund me siguru pjesëmarit njerëzë në atë proces zgjedhur. Pra, Albin Kurti është i tregu dëpsit e Kosovës. E ty shpërfaqë ato, e ty tregu edhe pazëtsin e vetë një të në kohë. E në këtë situatë, qëfarë të veprej qeveria Kurti? Qeveria Kurti duhet ta kthej kursin propërëndimor. Duhet vije që të merët me problemet realet qytetarëve të Kosovës, ta deskalej situatën, është përgjithsi e saj, edhe të argumentaj para ndërkombëtare, para të gjithëve drejtën e Kosovës. Se shiko, shqiptarët edhe Kosova kanë drejtën e vetë, kanë qenë viktimë për i kuët gjatë, e kanë kaluna për një proces ju të letë, gjykatë ndërkombëtare ka vërtetu pavarësinë e saj, Kosova ka qenë rrugë, një marveshje cila i kishtë siguru Kosovës njohje edhe një marveshje përfundimtare me Serbinë, po kjo qeveri e ka dëpsu pozicionin negocius të Kosovës, i ka paraprije qeveria Radina që tim sinqert me disa veprimet pa motën atësaj, po kjo tashme e ka pru Kosovën me i situatë cilën vetëm armisht e Kosovës e dojnë. Dy elemente i përmendet së të gjoshi, pra për këta që pëthoni që Zoti Kurti e ka pru situatën e Kosovës në gjendje kaq të rënd. Fillimisht, pra një herë thatë që nga paftësia për qeverisur, për ta zhvendosur vëmendjen, ka dëshuruar që ta bëjë një situatë të tillë. Në anën tjetër, thatë që nuk din. Tash nga ky këndvështrim, a ka bërë qëllimisht situatën e tillë të Kurti, pra për ndonjë interes caktuar, apo thjesht nga padituria për qeverisur? Ka ardhur punë drejtu ku ka ardhur. Në aspektin e mbrojtshëm, këto shtetorët e Kosovës janë ty po që ai nuk din, nuk ka kapacitete njerëzore, nuk ka vizion, s'ka as programshëm me qeverisë. Do nuk e ka një plan se shtetorët e Kosovës kishin shumë më po se çka do të bëjnë edhe në 2 vite sa i kanë bërë të jetë në krye të qeverisë, nëse shkon mandat, po që na besojmë angazhimin tonë do ta shkurtojmë atë të mbahet zgjedhjet këtë vit. Ndërsa këto veprimet që ka marrë në veri këtu janë të qëllimshme. Janë qëllimshme për me mbulu këtë pjesën tjetër të pavësisë ti, edhe është pika që ai Zoti Kurti të thamë drejten, ai puna me kalkulator, të votav, jo tjetër, jo të interesit Kosovës, ai e vunë për para se me qka vita vota, ai nuk e ka problem me sakrifiku, edhe ka dëshmu gjaton kuës përfshi edhe miqët e vetë, edhe shukët e vetë, edhe aktivistët e vetë, për me mbritit e në rezultati vota. Pra e ka posë këtë pjesë, një pipi prioritetet vazhdushme edhe gjithmonë edhe çka ful edhe çka veprën vetëm të bazu se çfarë përfitimi si janë vota, ajo cila është e mira, se leadershipi edhe qeverisja ka erë, nuk janë populiste, janë edhe vështira, nuk janë edhe... Në konkreta përfitan vota me këtë situatë? A fatë shkurt, mund tjetë na i flusk, po qytetarët e Kosovës janë të e po qdo dit, janë zhgënyn me atë dhe sidomos, do mund qdo dit që po shkojmë atutje, njerës janë të e po që rëzikun që kanë nga kjo përsen, edhe ne do të punojmë edhe ma shumë me qytetarët e Kosovës, që të regojmë drejt për gjitha angazhimit dhe zhvillimit, edhe besojmë që kur do që mojnë zxedit, do të kemi këti një situatë ndrysh, ashtu si që kemë posa na për kuvend e kumënori, ju kujtuhet që një ku edhe Agim Batiri fitejke zxedja, edhe fitejke bëndë shumë gëgja shumë, po puna me qytetarë, kandidate e mirë, programi mirë, i ka bo që këta kryetarët e papërgjeshëm shumë nivellit tjilë, të ti takojnë të kalumës, të merë me nëjë zanat tjetër, besej që njëtë ka me përfundu edhe kryeministri bashkë me ketat shpurën e ti. Me qënë se vinin nga tereni, pra kryesisht si sekretar
organizativ dhe elektoral i PDK-s, qysh është situata në teren? Po e para, nuk mujmë na qatonë në teren pa e theksuna, këna posë të qenë e sot takimi vetëm këto 4 ditë e funit, Kosovë bëshatiset. As njerë ma shumë as në kohën e represionit sërbë nuk janë të largu njerës për isoj. E kemë friken e matë modhen fillim vitin kur do të ke liberalizim viza nëse nuk në lenë kërë kryeministër pa të. Kjo është aja që shjetë spori. Njerës janë shqetsun, njerës janë friksun. Njerës kanë pilet halë ekonomike, probleme tjera, munges trajtimit shëndetësor, munges prekes dores shtetit, munges investimit kapitali, kjo ka shtu dhe një problem tjetër, që është kjo drama me verin ku, mosat nuk mund është me full në televizion për tema tjera, peshet që shpenzuam gjusë mure gati ku, të full për kitë pjesë, vend që me full për dështimit që ka pasë në qeverisje, vend që me full për arrestimin, kekë dhe keqë përdërimit milionëshe, e shumë tema tjera, që të tërët e Kosovës preokupuen, qimet e lartat produkte bazike, mos dhime në shtetit nasi fush, ne pësat po flasëm për një tim, që në ka kryu kry ministri e cila nuk është e parancishme, po e cila dhe një trajtim kejnë dryshe edhe dhe një ku pak më të modhe për me zgjidhë. Se këto rrugë të shkurta janë shumë problematike në aspekte tila që kanë të bëjnë me aspekte nasionale. Vetëm, sa i përket të rinit pra në aspekte në përkrahjes, për dëkëja, që shpo qëndërën aktualisht? Po, për dëkëja është parti mirë organizure, ka një ekip të mirë, tashmë ka leadership mesëm që janë kryetarët e komunat, që janë të bëjë performansë të jashtëzakonshme, ka një ekip nivel qendrori, cili është me njerëz përkushtuar, dëshmuar, cilët pishtohen rrotë çdo ditë, edhe besojmë që jemi të punu me një alternativë, pishtatorit kena me dole, me i program të qeveris, edhe këtu kanë me bo qëtëtartë me këty besimit të PDK. Sot përshojnë dalimin mes qeverisis PDK-së të tjerve, na 2 mui bojmë 4 vite që jemi në pozit, edhe për këtë periud, qëtëtartë mui në mojtë menë mirë, kur zgjo. Na kena pos disa gabime, kena reflektu karshi tyne, kena mundu me përmisu ekipin vazhdu shumë, po nuk kena mbrojt njerë si Martin Berisha që kanë qenë gjytu në korupcian ose si nga gip Krasniqi, cili umbrajt me tana mjetet u sëllmu prokuroria, së dhe pom që edhe u shkarku personit cili ka zhvillu hetimet apo këllë heqet hetimet ndaj tyne, pra këtu kanë qenë dalimet dhe njerëz janë të i poshtë dhe dalimet edhe kanë mjë. Zote Krasniqi, kryetari PDK-s, ka thënë që duam zgjedhje dhe nesër, jo pas nesër. A do thotë kjo që informata që ja keni dërguar ju për shkak të rinit? Çdo ditë që kanë bërë që të një deklaratë të tilë? Është në fuqi, këtë qeveri, është e dëmshme për Kosovën. Këtë aspekt në pa kalkulu rezultat, sëtë shumë pa, jemë bindu në mund që me një angazhim madhë, kësoj qeveria do t'ja shkurtojmë ditë, po dhe do t'fitojmë. O shumë e rëndësishme që qytetarët edhe ne të gjithë angazhumi që me ja shkurtu jetë në kësoj qeverisje,